Mirë, do të flasim sërish për tërmetin e Turqisë, do të kemi fakt një lidhje direkte me një gazetar që ndodhet në qytetin e Izmirit, është fjala për Sokol Braj. Sokol, mirëmëngjes, faleminderit për kohën. Mirëmëngjes. Sokol, Izmiri është një tjetër qytet që na kujton një ngjarje të trisht, pyetja ime e parë ka të bëjë pikërisht me gjendjen e qytetit, e qytetarëve, të popullatës, duke patur parasysh dhe ngjarjen e dhimbshme, si dhe çfarë po ndodh me gjendjen aktuale. Gjendja aktuale, që dita e tretë tashmë, është panik i madh, është katastrofë që të parashkruhet është shumë e vështirë. Numri i vdekurve çdo minutë vjen Viktor, deri me tani zyrtare, vetëm për pjesën e Turqisë e kemi fjallin në ekspedia të të mërë me me shumë, gjash e të vishtë e 4 vetë të gjindë për toja, por kemi një problem me audio në Sokol, nuk e di nëse është problemi kufjeve. Tani si e zëri, tani dëgjojmë. Po. Okej, po thonim që numri viktimave është rritur me kalimin e çdo minute, po thuaj se apo jo. Me çdo minute, 6.134 të vdekur deri më tani, vjerë nga Gërmalla. Për një të nkodhe me mbi 15.000 vetë në shpëtuar, dhe më thënë, kanë arritu të dalin të vjerën të gjallë nga Gërmalla. Grupet e kërkim shpëtimi të vazhdojnë totalisht pa ndërprerje, pa ndërprerje me të dërgjuar ditë natë duke punuar, për edhe koha atje bora shiu akulli për të vetën, për çdo sekond është shumë i rëndësishëm për të shpëtuar, për të munduar me shpëtu një jetë njeriu. Sokol, teksa kryen këto operacione shpëtimi, nga ana tjetër banorët besoj janë më sensitiv, a kanë panik mes tyre në këto ditë ftohta, duke përjetuar edhe këto pas lëkundje, si është situata aktualisht? Ku janë të fokusuar, ku janë të grumbulluar? Alma, po, paniku është në mas, emergjetat e shpejta turke, për edhe shumë institucionet e Turqisë që merren me këto gjëra, gjysmëna kuqe dhe organizata jo qeveritare, mundër dhe 50.000 çadra familjare, të vëllatë, më thënë, janë tkuar në zonat ku ka në tërmeti, shumë vende si puna e stadiumet të vogla, apo të mëllaja, të mbyllur, apo të hapë, që ka stadiumet të mbyllur, janë vendosë të epiqenë për të lënduarit ato që nuk mundën me hynë në shtëpitë e tyre, por duhet teksuar që në të gjithë ato 10 qytetet që ka rënë tërmeti, shumë pak ende vazhdojnë të futen në shtëpitë e tyre, kurse pasojat ekonomike janë aq të mëdha sa që shumë pak ndërtesa, sidomos në tre qytete, shumë pak ndërtesa kanë ngelur që mund të prenda ato. Sokol, si kanë pasqyruar mediat, kemi parë në rrjetet sociale video edhe nga banor nën Rënoja, kemi parë gjithashtu gazetar turq që janë shprehur se kanë qenë pikërisht njerëzit e bllokuar që ju kanë dërguar mesazhe dhe që kanë bërë apel për ndihmë. Sa e vërtet është diçka e tillë dhe në këtë sens si po koordinohen veprimet për kërkim shpëtimin? Është përtarur keq, por ka lajme të tilla shumë, ka kërkesa të tilla shumë, gjithë kolegët tanë që janë në zonë, janë vazhdimit non-stop dhe shkojnë në çdo rënoj, a mundohen të bëjnë të pamundëren. Koordinimi shtetëror duhet ta theksojnë që është perfekt, sepse Turqia ka një përvojë në këtë tragedi naturale, por duhet thënë edhe kjo që janë në 10 qytete dhe tërmeti ka ndiku një hartë, sa ta themi, sa e gjithë Anglia, dhe bëhet fjalë për mbi 13 milionë gjysë banor në atë zonë, që kështu që një shtetë sa do i forë që jetë, sa do i përgatitun që tjetë në të gjëra, është shumë e vështirë, për të thënë është e pa murtur,
të arrinë në çdo gërmall, të arrinë në çdo banesë që është ose ndërtesë që është rrëzuar, sepse edhe vetë kushtet, do të thënë kjo që në orët e para të mëngjesit të tërmetit të parë, ju në qarë rrugët, ju në hapë rrugët 10 metra, 15 metra. Dhe më tonë e kanë pas të pa mundur edhe forcat vetë me helikoptera ose me aviona kanë pas të mundur. Kurse, dëmin tamam në qëfar gjendit, dhe më tonë është, ajo është qyteti Hatajt, është Antakja e vjetëve në mes të misë, atje e forcë, e gjithë qytetit për tush, me sa thoshin kolegët e mi dje, as 10% nuk e ndërtesave nuk të të gjelin bënë më në kam. Në këmë që të frekuentoshin për njëzit që të hynë në shëpit të tyre. Bënë një qytetit tërë, një qytet mira vjeqarë, kisha mira vjeqare, gjamia mira vjeqare, dhe të gjitha të më thënë e bërë rafshve token. Dhe forcat e ndërhyrës kanë vajtur vetëm ditën e djeshme në orët e pas ditë, dhe më thanë në mbit 35 orë pasi tërmeti i parë kishtë rënë. Këja është një katastrofë shumë. Sokol, pos statistikave të cilat çështje vërteta janë të trishta, ka patur ngjarje pozitive rast të shpëtimi që ka dhënë shpresë në këtë situatë? Po, kemi raste që japin shpresë, e kemi raste që japin shpresë, tjerë fëmi, si që keni edhe në ekranet tuaja, edhe fëmi nga barku i nanës, kur nëna ka vdekë dhe foshnja ka lindë i gjallë, është mirë, po ashtu dhe shumë fëmi, të mitur, pleq, plaka, ende ka mbi 30 të shpëtuar në Rrënoja. Dhe pyetja e fundit, Sokol, ka të bëj me taksën e tërmetit, është diskutuar shumë edhe në mediat turke, po dhe në rrjetet sociale, një tarif që qytetarët turqë e paguajnë, dhe që të paktën që nga vitin 99 dhe derim tani, bëj fjalë për të paktën 4.4 miliard euro që të duhet ishin shpenzuar në parandalimin e dëmeve të katastrofave të tilla. Ka patur një pak nëjësi? Qërë pëndodhë? Gjoj, kjo në fakt normal si zdo fatkesti që ndodhë minutat e parë, orë të para, meren edhe gazetarët, por edhe vetë shtetit, por edhe vetë organizatat tjo qeveritare, meren me mendimin që farë mund të ndimbojë, a mund të shpëtoj një jetë njeriu dhe si mund të ndimbojmë ata. Kurse dje pas ditë, ose dje në darkën e dytë, të më thënë, në brëmë, kanë debatimet të tjela, ajo taksa ose siguracioni që e qujnë në këtë në Turqi DASK, është ta pasta fatë për tërmetin ku në dhe unë e paguj për shpintime. Thanë që disa ekspert të sajtë thanë që kanë filluar, dhe më thanë që orët e para të mëngjesit e djeshëm, dhe më thanë pasi tërmeti kara dhe është tukur që ndërtesat janë bërë rapsh me token, atë DASK ka filluar të paguaj siguracion, se ka qenë një taks që është e taks tjetër, kurse e siguracion gjdo shqëpi, gjdo nërtes, gjdo banes, e ka të tërru, nuk e ka pas x-e të tërruar, por 30% në Turqi janë paguar, dhe më thanë kjo është. Edhe normalisht që këtë të dalin shumë gjëra tani që se sa dhe japim dumë, dhe më thanë për kohët, për disa javë shumë e fështje për të thë një gjë, por besoj që në të gjithë këte faktore nuk është DASK-u, apo nuk është njëriu, por është vetë ndërtuosi, është vetë në tesa 2-veqare, 3-veqare, 4-4, nuk. Pas 99 si tërmet i malë që ka qenë në Turqi, tani është turbë, dhe më thanë që të rëzohet një ndërtesë e tilë, por do të thënë edhe kjo që tashme ata janë bërë dhe shtetë për qëgjës do të nëzirin për qëtë, por e keqja është që me mira jetë dhe ku dhe ndaloj kënë numëri vdekje nuk dihet. Së kolë një pytje të fundit edhe nga naime, ne kemi parë të reagojnë në kohë mishë ndërkomtarë të Turqisë, se gjithashtu janë lënë më njanë diferencat, por ajo që është diskutuar së shumë të në rrjetet sociale, është gjitha ta që duan të jenë vullnetarë, është krijuar një lehtësi për shkak të tarifave qofte dhe të çmimeve të fluturimeve. Një lajmi vërtet ky? Po, Alma, në të gjithë Turkish Airlines,
sa linja tjera që fritohen nga shumë pjesë të Turqisë për në vendin e vendolljen e Terbet në ato 10 qytete, vajtjet tashmë janë vetëm 10.000 lekë, 10.000 lekë të vjetra, domethënë 10 lekë. Për vajtje kurse kthimi nga andesi domos për qytetarët, për njerëz që janë anë të don të hikun në vende më të sigurta si Izmir. Gjithë fluturimet janë falas. E qartë, Sokol. Por një sekund, është edhe kjo që shumë nuk e lën për të hikur andena, vetëm vullnetar të marrin në kontrol, sepse është një kaos për të vërtet shumë i keq ande. E qartë, Sokol. Të falenderojmë për gjithë informacionin që solle në këtë studio dhe të urojmë një ditë mbarë dhe shëndet.